Pas procedurës klienteliste, prokuruese për menun e 100 fshatrave, një tjetër tender nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit është mbuluar me hijet të forta dyshimi. Bëhet fjalë për tenderin për transformimin urban, ndërtimin shëtitore së plazhit nga ura e Dajlanit deri në godinën e Kavalliçencës në Durrës me fond limit 416 milion e 606.400 lek ose rreth 4 milion dollar. Tendri është shpallur në 29 qershor 2022, ndërsa afati fundit për paraqitjen e ofertave ishte 15 korrik 2022. FSHZ me në krye Dritana Gollin ka ndërmarr dy lëvizje duke deformuar projektin e rrugës si dhe duke vendosur kritere teknike arbitrare dhe të panevojshme, veprime të cilat ngren ndryshime të forta se janë ndërmarr për të diktuar fituesin e tenderit. Ky projekt është realizuar nga Studio Service KSA SHPK, e cila edhe ka bërë denoncimin. Por në sistemin e agjencisë së prokurimit publik është pasqyruar një projekt ndryshe me preventiv dhe zëra të ndryshuar, duke ulur cilësinë, por çuditërisht jo vlerën. Pjesa e ndryshuar është shënuar si një ndërhyrje në projekt nga Bashkia Durrësit, konkretisht është përgjysmuar sasia e mbushjes me çakull nga 7100 metër kub që ishte në preventivin e studios projektuese në 3714 metër kub. Është hequr fare parashikimi mbushjes me rër 50000 metër kub, si dhe është ulur ndjeshëm nga 47115 metër kub që ishte në 15914 metër kub shtes çakulli 20 cm për hapur dhe ndjeshur me makineri. Ulja e zërave të punimeve me sa duket me qëllim për të fituar sa më shumë kompania fituese mund të pasjelli degradimin e shpejtë të shëtitores. Në këto rrethana, Studio Service KSA ka paralajmëruar se nuk mban përgjegjësi ligjore apo financiare për pasojat që mund të sjellë zbatimi projektit të manipuluar si pasaj nga FSHZ. Nga ana tjetër, FSHZ ka vendosur që firmat pjesëmarrëse në tender për postë të tjerave duhet të disponojnë rrul gome hekur me kapacitet jo më pak se sa 18 ton, çka dyshohet se është bërë qëllimisht për të skualifikuar kompanitë të caktuara. Të njëjtën procedurë punimesh mund të kryejnë edhe rrula me kapacitet 12 deri në 14 ton, aq më tepër që kemi të bëjmë me terren ranor. Sipas burimeve, kriteret e pajustifikuara nga FSHZ janë konstatuar nga disa kompanitë interesuara për tenderin.